Budžet shqiptare si budžet, si struktura, përveç 3-4-5 budgjeve, që janë struktura shumë të vjetra, të tjerat janë struktura të cilat janë bërë me fonde të bashkimit evropian, pra janë bërë me fonde dhe janë bërë me struktura shumë moderne. Pra ku të japin mundësinë për një, dhe thonë, për ambjente shumë të mira, për një jetë, për të bërë një jetë shumë të mire kështu me radhë. Vetëm se mungon liria, kuptohet, sepse po të shkosh në për dyert e burgjeve, kush e ka mundësi financiare, i shkon furgoni me ushqime. Një tjetër që se ka, për shembull, hatë supën aty e kështu me radhë. Pra, 50% apo 60% e të burgosura që quhen furgosur VIP, nuk kanë, madje mbajnë edhe seksionin me të ngrënë kështu me radhë. Pra, edhe atje brenda në burg është ka një hierarki. Ka një hierarki dhe si pas hierarkisë bëhen ndarjet e kështu me radhë. Pa i përmundur me emra e kështu. Kështu që nuk është, por ligjet, drejtoria e përgjithshme e burgjeve operon në bazë të një ligji të veçantë. Që do të thotë, nëse ti e shkel këtë, ti merë bëm për vepër penali, bëm penalizim. Por problemi është që sa e zbatojnë ta, sa rigoroz janë ndaj personave të cilët janë problematika atje në burg, sepse edhe atje brenda ka një komision që vlerëson esurin e çdo kujt atje, por varet sa të zotët janë ata të denoncojnë X-in, Y-in që është i fortë atje brenda, që ta denoncojnë te prokurori, ta denoncojnë tek te organet e tjera që janë me prore për të marrë masa ndaj këtyre. Kështu që edhe atje funksionon tamam si në botën e jashtë, që kanë frikë edhe policët apo drejtori apo komandanti apo shefi i repartit apo i togës që të bëjnë denoncime ndaj personazheve që kanë një spesor të lartë nga pikpamja e krimit e kështu me radhë. Prandaj them që nuk kur dëgjoni që në burgje është bërë kjo, mos i mendoni sikur atje ka shpëtuar ajo rregullin dhe disiplinën, sepse atje brenda rregullin dhe disiplinën e mbajnë vetë të burgosurit. Pra, po desha i kapua i seksionit, mbajnë qëtësim, po desha i bet revolta. Pra, është një organizim i brëndshëm, i heshtur, që ruan qëtësim dhe ruan normalitetin. Nuk e ruan policit atje brenda normalitetin. Të ta kuptojnë dhe qytetarët. Dëshmive, çfarë pritet të ndodhë? Duke marë parasysh edhe statusin që gëzon Nureddin Dumani. Shiko, unë nuk besoj se do ndodhi gjë, sepse nuk... Kemi të bëjmë e vendosjet Tritoli dhe Alda Nikoli shprej e bindur që... Duhet provuar, shiko, duhet para njerë... E ka bërë Nureddin Dumani. Duhet provuar nëse thënjet e vajzës koreskodojnë me datat, me orën, me kështu me rasë, sepse është një dëshmitare që të jetë e besueshme, duhet të provohen ato që ajo thotë. Dhe nuk e di sa të vërteta janë ato, se unë jam avokat dhe normalisht nuk mundet të besoj çdo gjë që mund të thotë dikush për një, ndoshta edhe për një hakmarrje personale e kështu me radhë. Sepse është, kështu është ndërtuar ligji. Prandaj them që nëse nuk vërtetohen që çfarë, si, kur ka ndodhur, kush ka dhënur, pse ka dhënë, kush ka qenë person, pra duhet bërë një hetim që të arrish në një përfundim pastaj çfarë masash do merren. Dhe do të kalojmë tek një tjetër personazh që është përmendur vetëm një ditë përpara arrestimit, pikërisht nga Alda Nikoli. Leonard Luzi është kapur në Ibiza të Spanjës, një personazh shumë i diskutuar, pritet pa diskutim edhe ekstradimi i tij, ka organizuar dhe ka porositur vrasjen e dy personave. Shiko, duhet të dimë gjë, Spanja prej vitesh, më shumë se 10 ditesh, është bërë një oaz për të gjithë person, për shqiptarët, por për të gjithë ata të cilët drejtojnë trafiqe në Europë. Spanja për shkak sepse Spanja i ka ligjet shumë të buta në krahasim me Italinë dhe vendet e tjera ku prokuroria antimafias është shumë e fuqishme dhe oficerët e policisë kriminale janë shumë fuqishëm. Dhe duke qenë që Spanja ka këtë dobësi dhe ka bërë që në Spanjë të mblidhen të gjithë personazhet, por mos harro që Spanja është dhe vulnerabile ndaj ekstradimit. Pra ne më parë me Spanjën nuk është se kemi patur marveshje ekstradimi. Ne kohë të fundit kemi nisur me Spanjën që të kemi një marrëdhënie ekstradimi, marveshje ekstradimi, të cilët tashmë ka funksionuar.
Dhe kështu që Spanja ka qenë një oazë për të gjithë. Dhe nga Spanja kanë drejtuar, madje vrasje janë drejtuar në Spanja, të trafikim të kokainës nga Spanja, ose rrinë në Spanjë drejtojnë jo vetëm në Shqipëri, në portin e Durrësit e kudo, por edhe në portin Anvertit apo të portin Amsterdamit e kështu me radhë. Pra, Spanja është një oazë për të gjithë këta të cilët kanë probleme me drejtsinë në vendet e tyre. Nuk flas vetëm për shqiptarët, flas për të gjithë. Dhe ndjehen më të sigurt për shkak të sepse policia spanjolle, Guardia Civil që i thon ata, nuk ka në atë lartësinë e dur që janë policitë e vendeve të tjera. Dhe kjo është ajo për cilën të gjithë kanë shkuar në Spanjë. E këtë e kam nga këtë që e thash, e referohem Europolit, sepse Europoli ka bërë në statistika her pas here çdo vit për të gjithë personazhet, ku mblidhen, ku e ushtron aktivitetin, ku japin urdhrat e kështu me radhë. Pra, këta janë subjekt i Europolit, përveç se janë edhe Interpolit të vendeve nga ata vinë. Pra, atje janë edhe personazhe shumë të rëndësishëm të që vinë nga Amerika e Jugut, ku aty nëse edhe trafikimi i narkotikut. Dhe do të kalojmë në një tjetër temë, do ta ndryshojmë krejtësisht bisedën tonë. Shërbimi informativ shtetëror, drejtuesja e tij ka bërë deklarata disa ditë më parë, luftuam spionazhin serb dhe rus në Shqipëri. Kjo po. Besoj i keni dëgjuar. Kam dëgjuar, dëgjova në NATO, po. Dëgjova. Tani nuk është se zonja ka zbuluar ujin e ngrohtë. Ne dihet që Shqipëria ka probleme, dy armiqtë e Shqipërisë janë serbët dhe rusët. Dhe kjo nuk ka asnjë dyshim. Në gjithë ekzistencën e saj, ne si kom, si vend, si popull, kemi pas armiq rusin dhe serbin. Dhe që ata punojnë kundër Shqipërisë dhe shërbimi ynë sekret i kupton, kjo është gjëja më normale që ekziston. Na kush e presin këta që të ketë armiq me Shqipërinë? Asia apo nga Gjermania, na kush presin? Pra dihet që armiqtë tan ose shërbime sekretetar miqve tanë do punojnë kundër Shqipërisë. Problemi qëndron, sa të aftë janë këta që t'i zbulojnë që mos u hyjnë në krime të kryen krime kibernetike, si shka nga kanë ndërhyrë, në qëfë se nga kanë ndërhyrë në të akshi e kështu me ratë. Pra, nuk është në gjere asë për ne shqiptarët, dhe shdoj që do ishte gjere nëse CIA do punon dhe kundër Shqipërisë që e kemi aleat, apo Sizmi Italian, apo këto vëndet partnere tona që punon dhe kundër Shqipërisë. Kjo do ishte, por kjo nuk ka asë një loj fare qudie që vëndet si Serbia, Shërbimet dhe Rusia, ja vënde armike. Dhe vendet armike, shiko, shërbime sekrete punojnë dhe gjurmojnë gjithmonë vendet armike. Bashk me aleatët vendet armike. Vendet armike është Rusia, është Serbia dhe ndonjë tjetër që ka interesa për të tretët. Mendoj që kanë vepruar të paktën në këtë sezon pikërisht për të goditur turizmin. Ja, kjo është alibi, është për mua kjo është një lajm që nuk ekzistoi. Unë kam dëgjuar edhe këtë. Turizmi ynë nuk është goditur, s'është goditur fare nga këto. Turizmi ynë është goditur për problematika të tjera. Fiori, turizmi ynë ka problematika pa masë. Ju e dini që në bregdetin shqiptar sot nuk ka një copë, një centimetër bosh që ti të shkosh të bësh plazh. E dini ju që gjithë Karaburuni, sot që flasim, tani në këto momente që flasim, gjithë Karaburuni është i zaptuar dhe ti nuk shkon dot atje të ngurësh një çadër, te shkëmbi se do të vija jetë dhe do të thotë, ikë që andej se kam unë. Ka ndodhur dije ka ndodhur në Vlorë kjo. Që kanë shkuar në Karaburun, ca miqtë mi me skaf, për qejf, dhe u ka thënë dikush, ikni nga shkëmbi se është pron private. Dhe kjo është alarmanca. Nuk është fare, nuk ka lidhje fare, ka lidhje me çmimet, pa dyshim që ka lidhje me çmimet, po unë këtë të çmimeve edhe i justifikoj, sepse jo të gjithë do vend bëj plazh në dërmi, ai që ka dhe në botën qytetëruar dhe në Greqi, njëri që s'ka mundësi të shkojë në Mikon ose Santorini, do shkojë te një ishull tjetër dhe kjo, këtë nuk e shikoj të çmimeve, se sa. Po përballueshëm. Po pa dyshim se të gjithë, nëse ti një me të ardhurat ulta s'mund të shkojë të bëj plazh në një vend të cili dihet që ka të ardhurat që i ka Kosovë lart. Po pa dyshim bota çush e krijuar. Por mos harojmë që qeveria ka arritur taksat. Ka rritur taksat qoftë të fjetjes, ka rritur taksat bashkit, ka rritur taksën e ujit. E dini ju që s'ka dhe drita, në disa vënde në atë nuk ka drita, nuk ka uj. Uj në Vlorë dy herë në ditë shkon. Uj në Vlorë, po të marë Vlorën. Dy herë në ditë ka. Ka në 5 të mëngjezit dhe në 6 dhe ka dhe në darkë. Lagjet të tëra të Vlorës janë dhe pa uj me ditë të tëra, për shkak të thatësirë së verës. Dhe kjo është ajo që e bën turizmin ton alarmant. Nuk ka fare lidhje me armiqtë, me kështu me radhë. Një dhe dyta, ne promovuam një turizm për cilën ne nuk u përballonim dot, fjari. Ne nuk kemi kapacitetet ta përballojmë turizmin. Unë kam dëgjuar këta që vinin për shembull me kam rastësia te këta që vinin me rulot. Për shembull, ne nuk kemi vende ku të parkojnë, ku të parkojnë, të hedhin urat e zeza, pra nuk ka
ne nuk kemi infrastrukturën, organizimi e kështu me radhë. Ti shkon në Bregdet andej, ai të thot parkimi, kaq lek thot ai, bën parkimi njësoj sa hoteli. Bëj 24 orë. E kupton, pra, janë nivele, janë ky është një organizim skandaloz. Çështja e menaxhimit. Nuk është çështje fare çmimesh, unë nuk e shoh çështje çmimesh. Avokat, të falenderoj shumë për të gjitha informacionet dhe opinionet që ndave me ne në break. Faleminderit, kënaqësia. Do të kalojmë në publicitet, rikthehemi vetëm pas pak.